Tiranës i mjafton një fitore minimale në derbi me Dinamon për të ruajtur krenarënditjes në Superligën Shqiptare të futbolit. Një gol i Gilman Ligës në pjesën e parë ka rrëzuar ëndrat e Ndeshjes blu për të marrë një rezultat pozitiv në këto 10 javë kampionat dhe thellon krizën e tyre. Ndërsa Bardhe Blu te kryeqytetit janë shkëputur në 4 pikë përkohësisht nga ndjeksi më i afërt Teuta, e cila pret Laçi në ditën e diel. Ndeshja mes Tiranës dhe Dinamos nuk shfaqi rivaliteti natyral mes këtyre dy ekipeve, ndërsa numri i tifozëve në stadium ishte minimal. Dinamovitët janë shfaqur në pak raste në portën kundështare, ndërsa Tirana kërkoi më me ngulm fitoren. Korçarët kanë kaluar një pengesë të vështirë në Shkodër dhe fituan bindshëm 2-0. Në takimin e shumë pritur mes Vllaznisë dhe Skënderbeut, kampione në fuqi, miqtë u shfaqin më konkret para portës kundështare. Rezultati u zhbllokua së pari nga shkëmbimi në minutën e 18 të pjesës së parë. Më pas Muzaka e thelloi rezultatin në minutën e 67 nga pika e bardhë e penaltisë. Edhe pse patën disa raste për të shënuar, Shkodranët nuk arritën të shënonin në portën e shehit. Ballshiotët kanë marrë një 3 pikë që ngjit më lart në mesin e tabelës, përballë Fjerakëve të cilët lënë pas vetëm Tomorin dhe Dinamo në renditje. Bylis me vështirësi arriti të fitojë 2-1 me Apolonin. Takimi nisi më mirë për vendasit që gjejnë golin që në minutën e 14 me Koreshin. Por në minutën e 30 për Fjerakët barazon kapiteni Julian Gërxho. Vendasit në minutën e 70 arrin të shënojnë golin e dytë dhe të fitores me anë të kapitenit Dimë nga pika e bardhë e penaltisë. Të dielën flamurtari Vlorës do të presë Tomorin e Beratit, po Gradeci luan në fushën e vet për Ballkamzës, ndërsa Kastrioti Krujës do të ndeshet në shkumbinin e Peqinit.